Železnov, paratë sa ditë është i bërë një provë i kje me në ndecën 105. Tani dy gjo, në qovë se ti kërkon të ikësh me forcë ose fshehurazi, unë do të konsideroj si një desertor dhe do të godasë. Në ndecët dhe gjitha njët e tjera, të ndalë me ditë Shqipëris dhe bashkimi sërëtik. Të me thëndë Rusia, u trojqë. Nuk kishin si të vepronim ndryshe. Do të kërkojmë Vlorë në admiral, por nuk kemi për ta gjetur më kurën. Po do brelim në përmes dhe, si që frutët në përshkretë tirë. Kjo është ikje.